Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Romanca vazhdon, Jozi uron publikisht Loredanën për ditëlindje. Joz Marku ka zgjedhur të bëjë një urim për ditëlindjen e Loredanës përmes një postimi në Instagram. Ai ka ndarë një foto të saj me tortën e ditëlindjes duke e shoqëruar me një emoji me aureolë. Ky gjest i Jozit duket se konfirmon se lidhja mes tij dhe Loredanës vazhdon të jetë e fortë edhe pse dyshja nuk janë ekspozuar shumë kohët e fundit në rrjetet sociale. Kujtojmë që ata kanë qenë bashkë në Big, por pas daljes dhe pas skandalit të shpullës, nuk u bë e ditur asgjë më për ta.